Presidenti Ilir Meta mbërriti i pari në Vlorë për premtimin e 109 vjetorit të pavarësisë, pak sekonda pas tij kryeministri Edi Rama. Të dy ruajtën ritmin e hapave në mënyrë që në krah të njëri tjetrit të ishin vetëm kur detyronte protokolli shtetëror për ngritjen e flamurit. Shmangja e takimit dhe qëndrimit treguan se as festa kombëtare nuk i kishte shkrirë rakujt mes tyre. Kur u nisën për omazhe tek monumenti i pavarësisë mes presidentit e kryeministrit qëndroi kryetari e parlamentit. Veç Ilir Metës, Edi Rama në Vlorë nuk e fsheu armiqsinë as me kryebashkiakun Dritan Leli, të cilin anashkaloi dukshëm. Pas kësaj shfaqjeje që edhe njëherë reflektoi përçarjen e politikës shqiptare, i vetmi që reflektoi ishte presidenti Ilir Meta. Nga qyteti i flamurit ai kishte një mesazh. Është flamuri Ismail Gjemalit, po është edhe flamuri i sa buletinit dhe është një frymëzim për të bashkuar dhe për të reflektuar në mënyrë që Shqipëria të jetë vërtet zonjë dhe të ketë vendin që meriton prej kohësh në bashkimin evropian. Në kohën që presidenti takonte dhe uronte shqiptarët për ditën e flamurit, Edi Rama kishte hapur regjinë e tij për nisjen e punimeve për aeroportin e Vlorës.